Ngricat e shkaktuara ditët e fundit si pasojë e temperaturave tepër të ulta nuk kanë shkaktuar probleme në akset e thella malore të Bashkisë së Maliqit. Kjo fal ndërhyrjes në kohë të punonjësve të këtij institucioni, por edhe atyre të njësive administrative Gor dhe Moglic për kriposjen e akseve rrugore dhe hedhjen e skorjeve në rrugët e fshatrave në zonat e thella. Kjo është bërë ditur nga kryebashkiaku i Maliqit Gëzim Topçiu, i cili tregon se si pasojë e erës së fortë në disa akse ka pasur rëshqitje gurësh dhe dherash në trupin e rrugës, të cilat janë pastruar në kohë nga ana e njësive administrative. Po deri tani situata është nën kontroll, përjashtuar problematikat vogla, rënje gurësh, rëshqitje dherash, të cilat administratorët e njësive në zonat malore, siç është Moglica edhe Gora, merren rast pas rasti. Dua të falenderoj këtu edhe kompanitë private të cilat janë në këtë territor, të cilat na kanë ndihmuar me mjetet e tyre. Në pjesën urbane apo në pjesën e fushës jemi duke mbajtur nën kontroll situatën për efekt të ngricave. Kemi dalë në ditët më të ftohta duke hedhur skorja apo krip në rrugët kryesore lidhse me Bashkinë e Maliqit, por deri tani nuk kemi patur asnjë problem dhe jemi në gatishmëri, besoj, për gjithë periudhën e dimrit në varësi të rreshjeve që do të bien apo temperaturave që do të ketë. Bashkia e Maliqit ka siguruar edhe sasinë e nevojshme të kripës dhe skorjeve për përballimin e situatës dimërore, ndërkohë që ka në funksion të plotë edhe një mjet bor pastrues, por edhe të tjera mjete ndihmëse për pastrimin e borës në rast të rreshjesh. Ne kemi të planifikuar tashmë në buxhet sasitë e nevojshme të kripës, të skorjes, mjeti bor pastrues apo edhe mjetet tjera janë në gatishmëri për çdo situatë dhe edhe personeli punon me orar të zgjatur në varësi edhe temperaturave apo të parashikimeve që marrim edhe nga prefekti i qarkut për efekt të një situate që mund të ketë rreshje të bore, mund të ketë temperatura në 0.